Unë po e shpjegoj sot vetëm një element shumë të mshat i futën në hijen e trash që shdel një popull prej fe. Ata është momentalisht popullë jo nuk ka aftësi të drejt për drejta me kuptu sa është e vërtet e kupton që ati ka 2015 adikun. Aksioni super ose hiper aksioni i marën për ndryshimin e emnave të fëmijëve çika dhe gjem është dalje prej fesë islame. E kam të qartë se nuk e kuptoj njërëzit më njëherë. Këtojnë që këshirë ki, e? Qa ka lidhje? Qa ka lidhje? Ka lidhje, ka. Ka vlau i jemi dashur, lidhje, ka. Unë të spjegoj që ka lidhje, po të spjegoj nga dal. Të spjegoj rrëdhëshëm që ta kuptojsh. Ata që morën aksionin, shqiptarët mës me i pas emnat e muslimanve në kejtë botën, po me i pas të vetët, me i pas etnik, me i pas emnat etnik të vetët, të gjuhës vetë, ata nuk kanë na, ata kanë tjashtëm, s'kanë tonë, ata kanë tjashtëm, inderuar i musliman, ata kanë tjashtëm. Por si tjashtëm, shka u bo? Po tjashtëm ka. Ta shte në Shqipni, kur hinëm na, kur o hapë kufi, unë të nesët isha në Tiranë. Atje pash Edmondi, Redi, Fredi, Klodiani, edhe pash Vladimir Isa Beqiri. Unë e pyta atë ndurës, pse Vladimir e ke emnë? Vladimir Ilich Lenini, mërë. Hajde, tash, urdo tash, pra. Thuë ti, po, ti se pate fjallën këtu Vladimiri Sanship. Jo, Sanship Vladimiri, po, shqiptari që ka pas baba ati Isa emnin, Mehmeti baba plak, niftia i Durësit, e kanë bo rusët rusë, tjashtëmit, dhe me thonë, e kanë bo rusët, e kanë rusizu. Njoni, Klodia e Qika Santana, edhe u kri. Shkoja e u kri. Tashti në katunët e tona këtu, në katunët e tona, para dijave, që gjallit ju kanë gjitë emniri që s'ka pasë në të rinin tonë të rifrik, Edmond, që këtë edin se di, a mund dhe di shka, Edmond, oj, mirë, ku përshka? Ku përshka? Je gati me pyt, a ke formullë të hoxha, a ke formullë për këta? Po, formullën, kemi formullë, një, ma shumë se një, ata që i nëzjerën emnet në kësi rafi, në kësi sorta, të emnave, kjo është faza e parë. Ato dojnë të nëzjerën këtë popull faza. Edhe unë e thonë drejt pare zërëva hiqë, se shqiptarët që si janë musliman, e kujnë vetën shqiptarë si mësjesh e musliman. Shqiptarën e kujnë shqiptarë si mësjesh musliman. Kjo është norme ative, jo unë që po e mëndoj këta, pa ato deklarohen qartë, se ato e konsiderojnë shqiptarë, si mësë tjetë musliman. Si tjetë musliman e konsiderojnë të huinë, kjo është akcion i cili duhet një dit për ditve kitë do të diskutohet mos, po unë për diskutohet sot, njëzë dhe juve në idhët, a e di pëse juve në idhët se kanë të drejtë, sojnë kjo se pa trendin, kjo se ka është i vaktin, kemi qera derte, dertet kanë që ato shakajve të i spjegu të rishti, edhe kjo një dertë prej derteve ata shumë i madhë. E njëherë ju patavon unë dhe gjëmatit tem një shembul se emnat nuk s'ka nevoj mi prek. Se qërtë popoj këta e kujnë marri, qërtë popoj. Këtë e kujnë marri. A, një vargë të emnave pra. Unë kështu patavon njëherë pra po thëmë. Unë kam njëri në shkupe njëfë, kam qenë askerë me një kravat me ata Boris e ka po themin. Edhe një Boris në Bugari, edhe një Boris në Rusi, edhe njëllë në Gjermani. Ki këtu shofar unë është e njëfë. A në Bugari ka qenë car, ki në Rusi kretar, a në Gjermani të njësër. Edhe njëllë më të arroj, një Boris Kidrish në Sloveni, ku e di shka akonë, Kovaca, ku me ditë. Pra, shqyqotash, Boris a gje, a javkallon krijen këtive kjo punem? Absolut fare si javlodh. Vesh njerëzve ton për javlodh krijen, kush e ka emnin Hasan, kush e ka Hisen, e me hoxën, me jahup hoxës jetën edhe imrën edhe kohën, me aspjegur, shka do me thonë Hasan Shqip? Hasan Shqip do me thonë bukurosh.
E po pëse mësë mi janë gjitë bukurosh? Po në gjitja bre le përosh, o ti. Në gjitja bre le përosh në gjitja. Bane njeri, o lave jam i dashur. Po mësë mundoje, pëse e kajmë në Hasan, se në Indonezi Hasan, në Maroko Hasan, në Nigeri Hasan, në Jamaika Hasan, në Nkin Hasan, në Qeqeni Hasan, në Kosovë Hasan, 1.700.000.000 të interesuar për Hasanin. Ju trit pra. Nigeria që po luën futbol në Francë. Çka po thoni ju kur po ju thojmë na se kejt ato gjemt janë musliman? Ju po thoni jabe. Ishin musliman një katër. Ai Rashidi Yakini mo po pedim ata. Musliman ai. Edhe ai Rufai. Edhe ai musliman. Këto qërë, jo, më sarë. Ato i kanë emnin Kokomano, Tokomano, si na këtu të na Shqipa gjenë Nigerisë ki i kanë ama muslimanja. Po ta kishin pas dhe emnin ato, ta kishin pas dhe emnin ato, Hasan edhe Hosein t'i vetë kishë minjof, e pa dhe ku prekin punë, ku shkojnë kadar kadar, i joti për do këti huj, i prapë se aja gjë ka bodi shka, edhe ti i do kësh halki dhe jabanjësit kishë bodi shka, mos banë di shka, banë shka pra, banë për veti di shka, për kejt neve banë di shka, e mos banë vesh për veti një sen, për kejt banë di shka. Kjo është një gjo të cilën duhet kuptur ma fel pak se sa kuptur njërës të tunë, pak ma largë, qëllisit. Edhe kjo është gjihad. Edhe kjo është gjihad. Vurja e emnave, edhe kjo është gjihad. E pastaj përmbyll. Një njëri ja pruni Hafez Jasharit një gjall me janë gjitë emnin. Edhe neve në vesin gjëmatijon që ishtë janë gjitë emnin që i kësë dhe gjallit. Bërë qatë versën. Hafez Jasharit Dobroshtit ja pruni një gjall i ri një thull me janë gjitë emnin. Tha e gjënë gjitë ja emnin. E muraj Bismillahirrahmanirrahim i buni një ezan. Edhe një kamet, kameti nuk kanë kushta me e zoni a kusht. Edhe ja dha, tha mere shko. A i mësi u largu, tha o gjefeni, tha unë zveta ti, që shjallave ti këti emnin, tha në gjatë. Shko, tha. E tha në gjatë shqip, shka i venë, tha shpëtim. Në gjatë shqip, a shpëtim. E tha pra shpëtim, tha. Masi shpëtim ka, në tha shpëtim, pra. Tha bere ka. I foli diçka në veshat i cullit hoxha dhe ja dha të krar, tha. Shka i bone? Tha ja heka, tha dhe shpëtim. Tha pse, tha ja lash spase. Se edhe spase janë shpëtim. Tha pishti, tha spase e ka emnin. Se edhe kjo janë shpëtim. Si tjetë me përkëthi me puna, si tjetë përkëthaj ma ton, përkëthaj e këton. E ti hala traktorin se ki përkëthi, mos haro. E këtë përkëthi traktorin? Motorin ja ki përkëthi? Televizorin ja ki përkëthi? Telefonin ja ki përkëthi? Armaturën e ki përkëthi, gazetën e ki përkëthi, matematikën e ki përkëthi, fizikën e ki përkëthi, biologjin e ki përkëthi, medicinën e ki përkëthi. Kësë ki përkëthi kur qo? E ki përkëthi bëmbinën? E ki përkëthi radilitën? E ki përkëthi klipin? E ki përkëthi ventilit? E ki përkëthi gumën? Gumën sa shqip? E ki përkëthi sa këzin? Se ki përkëthi sa këzin? Hala sa këzin se përkëthi dojtë e emnin, më në arë më rënu, me i hek 1.700.000.000 me murit, 1.700.000.000 me tubla për i murit, mos se na jemi shumë, neve emnin a bashkon oj ndëruar me 1.000.000, kështu në ndami, kështu neve së në gjojnë moqirë se ku jemi, su kush ka së për në gjojnë? A dhe Allah e të mundat për në gjojnë, e të mundat për në gjojnë, shti Kassandra do të në gjojnë neve ku jemi, se tek qika i kemi në gjitë Kassandra për 150 epizoda. Në popullin ton, tëtë vajzëve ju ka duhe emni Kassandra. Popull pa armatur, popull pa këfasat, pa moje mrena. Kusht ka loje këtu i len ato, kusht ka loje i len ato, ato shablonat e vetë nbi popull. O, lazër të ndërua, Allah i namazin kabul kejve majspari. O, zoti kabul në e bovët, insha Allah dëshiren, e në e bovët Allah u kabul të mënduarit tonë, insha Allah, në e bovët Allah u kabul në filet edhe farzët edhe vajibët, edhe në botë Allahu të trezushëm, të njëshëm pak ma gjallë, në i trezushët Allahu në djenjët prej mrena, e u këthefshmi të ajo struktura e të mënduarit të nëzënseve që rishin para Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, edhe ishin të njëshëm për shdë në vizë që e ban të ajë, deri ashtë lërë shkun sa që njëherë më zdi kësa ti kemi spjegu shumë herë, Omeri këto hesë me një sahabe, unë mendoj se ka qenë Ubejde, Ubejdi me ta, edhe unë alme një ven në rrugë edhe qëlloj në shmajtë, tha ja Omer, shka po këshirë, tha kur gjo? Kështu, tha, kur gjo? Tha, pëse unë alë, pëse këtheve në shmajtë të kryet? Tha njëherë kër kaloha dhe ta nga merin këtu, kër ishte ajë gjallë, tha unë alë, që të dhe këshirë në shmajtë. Tha, po e banjë edhe unë, tha si ajë. Deri në këtë nivel,
ishin të interesuar për praktikimin e asaj që e la Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nuk kështu e kundër të ndodhi. Kur gjohë që ka përdel në televizor s'po jetë të e praktiku. Kur një thënë, vesha, veshmafja, engjimja, elimja, fjellja, të folërit, të mënduarit, shka po para qita ta gjemë një herë në praktik edhe për mbili për një meta asë për mbili, për mbili, për mbili. A të shembulin e vjetër për e teki prap. Sa duhet një hoqë me kontribu, thash një herë, sa duhet një hoqë me kontribu me delë njërës por me i binë tri që shheken flukë, si pas i flomi. 20 vetë kur gjohës delë, hiqë. Televizorin një herë rrëtin këtu, trak të njërin, keq të njërë. Më njërë. Pse? Të hujtë kështu. Të hujtë për e bojnë, edhe na për e bojnë. Lillahi l-Fatiha.